me rastin e 14 vjetorit të rënjës heroike të dëshmorve të UÇPMB-s, zona operative e Preshevës, organizata veteranëve të luftës e UÇPMB-s, sot ka bërë homazhe tek vendrënjët dhe varrezat e dëshmorve. Homazhet kanë nisur nga vendrënja e dëshmorit Hysen Saliu në Maxhere dhe më pas kanë vazhduar tek vendi i rënjës së dëshmorit Mitat Musliu tek mulliri në Raovic. Ndërkohë homazhet kanë vazhduar tek penda Raovicës në vendin e rënjës së katër dëshmorëve: Bardhyl Osmani, Shaban Ukshini, Sami Ukshini dhe Kastrio Tarifi. Vizita tjetër ka vazhduar tek varrezat e fshatit Raovic, në të cilën pushojnë eshtrat e dëshmorëve Shaban Shaini, Agim Halimi, si dhe të martirit Riza Ibrahimi. Po ashtu u bën homazh edhe tek vendi i rënjes së dëshmorit Agim Halimi e Shaban Shaini. Për nder të dëshmorëve të UÇPMB-s, vizitat vazhduan në varrezat e Preshevës me homazhe tek Bardhyl Osmani, Komandant Delta dhe Ibrahim Fezullahu. O valja UÇPMB-s, homazhet i ka përfunduar tek varri dëshmorit Mitat Musliu në Strezoc. Po, si çdo vit, 14 maji, 13 maji, bëjmë homazhe se vendi i rënjes dhe varrezat e dëshmorëve. Kështu që filluam nga fshati Maxhere, se vendi i rënjes Hysen Saliu, vazhduam në Raovic, Preshev dhe jashtë këtu ku jemi në fshatin Hashan. Duke pas një program, duke ftuar gjithë veteranët e luftës, familjet e dëshmorëve, që sot të jemi së bashku të nderojmë ata. Po ja, e pat edhe vetë se një numër i vogël ishte pran homazheve. Por vëllai dëshmorit të Mitat Musliut ndjehet i zhgënjur nga mos prezenca e qytetarëve, por edhe ndasit që vazhdojnë. Po di që të thamë, zotri, gjatë pak ashtë të respektu i dëshmorve. Ta dëshmorë s'ka ndetë vesh për familjarët ose pa më parasysh për disa individ. Sa është gënjyse për juve si familjarë? Shumë është gënjyse për njëve. Kjo situatë për momentit shumë gënjyse, ishtë gjatë të raton drejtuar popullit shqiptarës. Cile dhe ishtë apeli juaj drejtuar qytetarëve, bashkëluftëtarëve të Mitatit, gjithve që nderohat më shumë vepra dhe gjaku i dëshmorëve? Po unë kishtë në si pozu bashkëluftëtarëve dhe qytetarëve të Lulinës Preshevës që humajët, barën që të ditat humajëve të tjenë, jetë janë pak ma sojke. Është Mitat Musliu, si shumëtri i ma tjerë shqiptar, edhe ky 20 vjeqar. Me babe me nënu për shëndet, për liri luftoj e ndroj jet. Ja kush është ki i riu, nga Strezoca Mitat Musliu, nuk duroj për luftoj robërin, që këto treva të gëzojnë lirin. Me plot ndef nga tërturat barbare, kapi armën të mbrojtroj shqiptare. Luftca muaj për liri, troje tona u jetën me gjakun e ti. Po ju prindër e fshatar, dhe të jeni sot krenar, me këtë lullë të liris, nga këtë trevat e dardanis. Mi ta dëvla, pushoj i qetë, dhe u dadane të qofti letë. Emri ytë mes ne shëndron, lavdi të qoftë për jetë e motë. Lavdi! Edhe kryetari i OVL-s së UÇPMB-s është i dëshpruar nga ajo që po ndodh tek ne. Organizata veteranëve të luftës, si çdo herë edhe sot, apelon të të gjithë familjes e dëshmorëve, veteranët të luftës, të japin kontributin e vetë duke nderuar dhe përkujtue dëshmorët. Në asnjë mënyrë nuk do të jemi me ata të cilat i shërbejnë partive politike, klanëve të ndryshme, sepse ato janë pikrisht që shkelin mbi gjakun e dëshmorëve. Prandaj, edhe pse jemi të pa dëshërushëm me këtë deklarim, por në mbesim besnik,
ndaj vlerave të luftës dhe edhe kështu do si ruajmë dhe nderojmë dëshmorët. Omazhet në nderim të dëshmorëve të kombit sot janë zhvilluar në Darras, ashtu si do qetë edhe nesër me manifestimet. Ky është viti i 14 me radhë që bën omazhe tek vendi i rënjes dhe varrezat e dëshmorëve të UÇPMB-s të zonës operative të Preshevës. Është e dëshmshme që në omazhe marrin pjesë një numri i vogël i qytetarëve, duke harruar se liria të cilën po gëzojmë ka arfal kontributit të çlirimtarëve dhe flimit të tyre. OVL UÇPMB-s nesër nga ora 18 në shtëpinë e kulturës do të mbaj Akademin për kujtimore të dëshmorëve të UÇPMB-s.